Përshëndetje, ja ku jemi përsëri për të zhvilluar njësi mësimore. Pra, njësia mësimore për ditën e sotme është historiku i gjuhës letrare Shqipe, pra do të vazhdojmë aty ku kemi mbetur, pra kur do të flasim për origjinën e gjuhës Shqipe, po ashtu edhe fillimet e gjuhës Shqipe. Historiku i gjuhës letrare Shqipe, pra, po që se ndjekim fillin dhe zhvillimin e kulturës së një populli, po saqërisht formimin e gjuhës septi letrare, do të shohim se bazën e asaj gjuhe, do të gjejmë në gjuhën popullore, siç do të gjejmë edhe Shqipes. Mirë po, rruga e zhvillimit të gjuhës son në përgjithsi, si dhe i gjuhës letrare të asaj në veçanti, ndonë se shekuj më rallë, në nxjedhjen e robërive të një pasnjeshme, ka pasur një ecuri të veçantë. Gjuha popullore Shqipe, pasardhësja e dishishtes, ndonë se mjaft e ngarkuar me huazimet të shumta nga gjuhet me të cilat, ku më shumë e ku më pak, ishte në kontakt gjatë shekujve, u bë bazë e gjuhës letrare. Me te populli ynë, gjatë shekujve, ka ruajtur individualitetin dhe identitetin e ti kombëtar, me anë të saj ka krijuar vepra të ndryshme, artistike, gojore e të shkruara. Shkrimet në gjuhën tonë ka një tradit të gjatë. Kështu, për sa dihet, gjermesat, në shekullin 16, shkruan vepra Gjon Buzukut në vitit 1555, e Lek Matrengës, e vitit 1592, e me vonë vjojnë Pjetër Budi, Frank Bardhi, Pjetër Bogdani, Kavalioti, pra Tomas Kavalioti e tjerë, Teodor Kavalioti e tjerë. Këto vepra, pra në gjuhën e tyre, dëshmojnë për faktin se gjuha jonë tanime kishte përvijuar mjaft qartë në strukturë dialekto-territoriale, që është tipike për kushtet e feudalizmit dhe që përbën fazën e dytë në procesin e evolucionit të dialekteve. To janë përpjekjet e përgjithshme në shkallë të një grupi të folmesh a në dialekti. Kështu, monumentet e njohura të Shqipës të shekullit 16-18 që u shpëtuan rebeshëve të kohës, e që nuk janë me siguri të para të gjuhës son, i takojnë periudhës para kombëtare të gjuhës letrare Shqipe. Këtë përcaktojnë sa ti pare gjuhës, aq edhe funksionet gjuhësore të saj, me qenë se në të mbizëndronë të funksioni letrare. Hapi i parë i kalimin nga faza para gjuhës letrare në fazën kombëtare mund të merret e vetari i Naum Bredhit, Veqil Haxhit, i gjysmës së parë të shekullit 19, e posaçërisht viti 1860, kur Konstantin Kristoforidi shkruan se në dialektet e Shqipes, duke bërë kështu hapin e parë e vendimtar për afrimin dhe me vonë njësimin e tyre. Rruga e zhvillimit të gjuhës letrare Shqipe mund të periodizohej si vjen. Periudha parakomtare letrare Shqipes, pra shekullit 15, shekullit 16, pra viti 1860. Periudha kombëtare e gjuhës letrare Shqipe, 1860 e gjërë me sot, e cila pastaj mund të ndahet në tri etapa. Prej vitit 1860, gjerë në shpalljen e pavarësisë kombëtare, 1912, pra prej vitit 1860, në vitit 1912. Prej vitit 1912, gjerë në shlerimin e vendit, 1924, dhe prej shlerimit, 1924, e gjerë me sot. Etapa e parë e gjuhës letrare kombëtare karakterizohet me qëllime përparimtare të rilindjes kombëtare, me përpjekje që të krijohet një gjuhë e përgjithsuar, e njësuar, kështu që shkrimet shqipe të shërbenin të ndriturit të kombit, të ngjallurit e gjuhës shqipe, e të bashkuarit të dialekteve të saj.
Gjatë kësaj etape, u bën përpjekje të mëdha për pasurimin e gjuhës dhe huazimet e shumta, si dhe për pasurimin e lëvërimit e saj. Po ashtu, pas shumë përpjekjesh, u përcaktua alfabeti unik për këtë gjuhë në Kongresin Historik të Manastirit, pra të vitit 1908. Brenda kësaj kohe u hartuan edhe disa gramatika të gjuhës shqipe, përpos disa të huajve dhe nga autore shqiptar si Kamarda në italisht, Zef Derada, Biri Deradës, në të vërtet Vet Jerim Derada, pra në italisht, Kristoforidi në greqisht, Frashri, Sami Frashri në gjuhën shqipe, Pashkovasa në frëngjisht e tjetër. Konstantin Kristoforidi hartoi edhe fjalorin shqip greqisht me karakter jo didaktor, u botua me 1904 me alfabet grek dhe pastaj u përpunua u përshtat me alfabet shqip dhe u ribotua me 1961 nga profesor Giovanni e me vonë u ribotua edhe këto ndërne. Që me fjalorin e ri, Shqip të Shoqërisë Bashkimi, të vitit 1908, u bën mbështetje e fort për zhvillimin e mëtejshme të gjuhës letrare Shqipe. Etapa e dytë. Gjuha jonë letrare zë të zhvillohet e të pasiruhet tani brenda shtetit të pavarur shqiptar, vitit 1912-1939. Ajo tashme zë të behet arm e forcimit dhe zhvillimit të shtetit shqiptar, bën një hap të madh për para, ndonë se në shumë peripeci e pengesa, me se shteti ishte në duart e fudor borgjezëve. Forca përparimtare intelektuale bën përpjekje e punë të mëdha në këtë drejtim. Po ashtu formuluan Komisionin Letrar të Shkodrës të vitit 1916, mbajtën Kongresin Arsimtarëve të Lushnjës të vitit 1920. Në këtë mënyrë, përpjeket gjithnjë e më të mëdha për zgjedhjen e çështjes së gjuhës letrare, për lëvërimin, pasqyrimin dhe njësimin e saj. Procesin e formimit të njësimit të shqipes letrare e pengoi edhe pushtimi i okupatorëve italian e gjerman. Etapa e tretë dhe përfundimtare e njësimit të gjuhës letrare shqipe dhe të dëshkimit të saj zëfill me çlirimin dhe regjimet antipopullore e posaçërisht nga okupimi italiano-gjerman, atëherë kur populli punonjës e merr pushtetin dhe mjetet e prodhimit në duart e veta. Tani, me gjithë kushtet e vështira të pas luftës, fillojnë të krijohen kushtet të tjera, të lira, pa pengesa, për njësimin e gjuhës letrare dhe dreshkimin të saj. Revolucioni popullor, sistemi socialist, me përmbysjen e sovjetres antikombëtare dhe me ndryshimin rrënjësor të marrëdhënieve ekonomike shoqërore, hapin shtigje e perspektiva të reja në të gjitha fushat e jetës. Në të gjithë vendin, ka hapen dhe institute shkollat të larta pedagogjike, në vim të kohes edhe fakultete, universiteti, e në fund edhe akademia e shkencave dhe arteve. Veprimtaria botuese dita ditës merr hov të madh. Botohen libra të ndryshëm, posaçërisht zhvillohet letërsia, madje në të gjitha gjinitë e saj. Shtypi dhe revistat shtohen me të madhe, dhe të gjitha këto luajnë rol të madh në bashkërinë e dy varianteve dialektore të gëgërishtes e të toskërishtes. Ky proces pozitiv të afrimit dhe të njësimit të gjuhës letrare, e ndihmon jashtëzakonisht shumë edhe radio e me vonë edhe televizioni. Kjo dinamike madhe e zhvillimit të popullit ton në të gjitha sferat e jetës bëri që procesi i bashkëveprimit të dy varianteve letrare të dy dialekteve të shpejtohet, për të cilën gjembahet konferenca e konsulta gjuhëtaresh
letraresh, e dashamiresh, të gjuhës së shkruar shqipe, për afrimin e më në fund edhe për njësimin e gjuhës e të dryshkrimit. Të gjitha këto arritet të mëdha dhe në fund u kurrëzuan me vendimin e Kongresit të dryshkrimit të mbajtur në Tiranë në vitin 1972. Dryshkrimi i njësuar i saksionoi trajtat normative dhe arriti gjuhën shqipe në nivelin e gjuhëve të tjera të zhvilluara letrare. Kështu edhe shqiptarët u bënë me një gjuhë dhe dryshkim të njësuar letrar, siç vepruan shumë më herët edhe popujt e tjerë të kulturuar. Në fond, tashme dihet se shqiptarët kanë gjuhën e njësuar letrare kombëtare. Gjithashtu, është qartë se kjo gjuhë tani ka krijuar një sistem të veti që i takon një shkallë më të lartë se ish variantet letrare dhe dialektet. Gjuha sot me letrare shqipe nuk përputhet me sistemin e saj ose atij variantit letrar të mëparshëm. As nuk përfaqëson një shtrirje mekanike të varianteve letrar, por është një sintezë e re organike. Elementeve të gjuhës shqipe e krijuar historikisht nga zhvillimi i saj dhe mbështetet në gjuhën popullore. Prandaj, kjo gjuhë është e lehtë për të mësuar dhe për të përdorur nga të gjithë. Me në fund, këtë po dëshmon praktika, përdorimi i saj pa vështirësi të mëdha në të gjitha shkallët e arsimit dhe në të gjitha fushat e jetës kulturore, politike e shoqërore, si dhe në të gjitha mjetet e informimit. Po pa vështirësi të vogla ose të mëdha, nuk është asnjë gjuhë letrare e asnjë popull. Gjuha letrare shqipe të cilën ndryshe e quajmë edhe standarde, është gjuhë e normuar e organizuar në nivelin më të lartë e me mundësi jashtëzakonisht të metodave të mëdha të përgjithshmërisimit gjuhësor. Ajo s'ka variante, as nuk një kufi dialektor apo të folmesh. Është gjuhë që kuptohet me lehtë nga të gjithë dhe në të gjitha nivele shoqërore e në të gjitha fiset kuflitet. Kjo është, me një fjalë, gjuhë e shkolluarve, gjuhë e të gjithë shqiptarve. Kjo ishte njësia mësimore për ditën e sotme. Ju faleminderit për vëmendjen.